Shëndosemi tani në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për ndryshimet në qeveri dhe aktualitetin politik. Është bashkuar me mua në studio, drejtues i misionit Arena, zotë Dritanila, mirë mbrëma, faleminderit që jeni në studio. Mirë mbrëma, mirë shëndet gjithë. Zotë Dila, kryefjala ditës sot me ishin pa dyshim 7 ndryshimet në kabinetin e qeverisës. Mendon se ka një ndryshim real në mentalitetin qeverisës, a pritet sjell ndryshime, diçka e tilla, apo është thjesht një zëvendësim emrash? Nuk mendoj që ka ndonjë ndryshim madh, domethënë, kështu si është bërë, hiq çat pa njohur, vër çat pa njohur. Sepse në një farë mënyrë edhe këta që ishin pa njohur për fushat të cilat mbulonin, Damian Gjiknuri s'ka qenë ndonjëherë inxhinier, ka qenë jurist i katapultuar aty, Ahmedaj s'ka qenë ndonjëherë financier, ka qenë një mësues anglisht i katapultuar aty. Vetë Lindita Nikolla ka qenë me doktoraturë fituar te Kristani, në mos gaboj, dhe pra kemi të bëjmë me një situatë ku njerëz anonim të vitit 2013 u dhënësuan nga ca anonim të tjerë të vitit 2018 dhe nuk ka ndonjë ndryshim filozofie, sepse në qoftë se bëhet një ndryshim në qeverisje, bëhet për të ndryshuar filozofinë e qeverisjes. Me vendosjen e këtyre individëve, unë nuk shikoj në një... Në aspektin politik, emrat që ju përmëndët kanë patur i farë peshe specifike? Jo, në 2013 në s'kanë patur asë një loj peshe. Ahmedaj s'ka pasur pesh, Gjiknuri s'ka pasur pesh, Nikolla s'ka pasur pesh, këta tjerëve ju kam haruar emrin, se s'më bëhet më ndasë emri. U vendosën janë njerës që bëhen, sepse ju jep pesh posti ministrit, dhe ja ku jemi që hiqen, as i dhimben kujta, as i qanë njeri, dhe vendosën ca të tjerë që kanë shumë më pak pesh, kanë s'kanë emër publik, dhe nuk kanë emër të fushave nga të për të cilat ata janë vendosur aty, kështu që nuk e shikoj si një ndryshim filozofie, e shikoj thjesht si një lloj prej prestigjatorit të kryeministrit Rama, i cili ndoshta ka menduar që sa më të panjohur të jenë emrat aq më i çuditur dohet publiku dhe më aq më gjatë do merren me ta, por vëre që edhe publiku as i ka bërë fare, as ka ndonjë përshtypje të madhe nga kjo punë dhe biletë sikur këtë intervistë më kishe kursyer, nuk është se do humbisni ndonjë gjë të madhe njerëzit. Gjithsesi, Rama ka qenë lloj kryeministri që i ka kundërshtuar me kokëforci ndoshta ndryshimet në qeveri. Të paktën këtë përshtypje kanë patur unë nga disa presione që ka patur nga opozita, nuk ka bërë. Çfarë ka ndryshuar me kryeministrin Rama? Beson se ka një ndryshim në filozofinë e tij të paktën në të menduarit? Jo, nuk ka në filozofinë e tij. Thjesht Rama po e kupton që ora e brëndshme e tij është drejt fundit. Rama nuk çudit më njerëj dhe ka menduar, mendoj në një nga ato le të themi meditimet e tij atë natës, ka menduar që heqja e këtyre ministrave mund të jetë një lloj magjie që do krijoj besimin e njerëzve, por edhe në fjalën e tij që mbajti në asamble, Rama ishte i lodhur, Rama nuk thoshte asgjë, Rama bile nuk e di sepse mu duk si kur ishte një mask që fliste dhe jo vetë zoti Rama. Mimika e ti ka qenë shumë ekspresive në rastet të tjera se sa në këtë rast dhe duke që nuk i mbushte mëndje nas vetës. Mua kjo më bëri përshtypje dhe më bëri përshtypje me thënë të drejten edhe portreti zotit. Retorika e autokritikës është diçka që e ndeshim shpesh. Ato ishin, shiko, do më thënë janë shumë qëtarja ta atë shpulla e studentve që unë e këto akt. Këto janë për të hequr si gjuna qanë një ko që kemi të bëj me një njeri cili tashmë ka komplet jetën e Shqipërisë në dorë, komplet paret e shqiptarve në dorë dhe i shpërdonon si me qenë fara kungulli. Këto nuk i bëjnë më përshtypje njerë ju, njerëzit e din që, do më thënë, zoti Rama nuk ka më të shfar jep, është thjesht pasaja ajo koha biologike, por si që thoshnja, ajo që më bëri përshtypje tjetër ishte, dhe vetë zoti Ruçi, Gramoz Ruçi, nuk i bënte më përshtypje ajo retorike Ramës, bile ka qenë një moment duke ndjekur lajmet ku a i kishte vënd dorën për para dhe shikimi ti i përhumbur, qka më bënte të mendoj që në qovë se ka pasur një këshil për t'ja dhe në zoti Ruçi, asë zotit Ruçi nuk i është lejuar që t'i japi një këshil Ramës. Rama kishte vetëm një shans që të shpëtonte, të merte nga radhët e socialistëve njerëz me të socialistëve, jo të
Jo të rilindjes të tia, mos merë të Elisa Spiropalin, e cila është qesharake, të ashtë i të marrë Spiropalin, të marrë është këtë tjetërën që e vendosit të transportit, si e ka emë kjo, të si më barë mund asemrat, që ka qenë të alë transportit, një që është akuzuar nga shtypi për abuzime me studimet, me tenderat, me ose Spiropalin që ka ikun nga dogana brënda vitit, sepse me gjithse ullë plani doganave dhe mbani mënda të e zhurma e madhe që bëri opozita, e prapë së arriti të realizonte, të ashtë i të marrë këtë dy emrat, ja u servirë është njerë dhe si risi, kjo nuk përbën asë një risi. Kjo është do me thënë risiklim hajdutësh. Ka një socialist në fakt. Të dalim të fjale e socialistve, një shpres kështë zoti Rama, një qose do merte profesor të sëmajtës, socialist, dhe ti vind të aty dhe të thoshtë, shiko, unë 5 vjetë gjusë me shtyra karosën dhe kajtë dita të bëra. Ta shti janë këta, kush janë, shkëllqim canin që e hoqi me patët drejt, duhet arimer të prapë të finansat. Në arsim mund të vendosë të fare mire të hemrugën, në gjitha fushat e tjera, në gjithë ministrit e tjera, në transportën. Dhe të bënd të një gjitha tjetër, të ndanë të këto ministri që i bashkoj vetëm me idem që ti kontroloj kjo, që ti api tenderat si që ka dhënd të kë unaza e madhe, dhe të ndanë të bënd të këto ministri funksionale, sepse këto ministri akoma drejtorit e tyre nuk kanë regulore nëse si do veprojnë, ka një shteti, ka një vitë gjysmë i paralizuar nga fantazit e zotit rama se si mund drejtor shteti. Shteti nuk është bashki, dhe kjo ka mbetu një kryetar bashki në mentalitet. Të shti, në qovë se bënd të këtë hap, unë vërtet, mendoja dhe e kam shkruajtur për pare një muaj, sa filluan protestat e studentëve, e vetë mja mënyrë që të shpëtonte. Me këtë nuk ka bërë shpëtim, thjesht ka zgjatur agonin e vetë. Në kreqë që Rion Braqe, kryetari Komisionit Ekonomisë, që është cilësuar paka shumë si opozita brënda e qeverisë vendoset zvëndës kryeministër, është një rol ceremonial, si të thuash, ka një impact real? Azi, është bërë në fushën e kësaj lepujve që nëzirë nga kutia, zotë i Rama ka nëzirë dhe një lepur tjetër, që nuk ka për të shkaktuar në një... Nuk shkakton në azi që djetë që zëvëndës kryeministri s'ka asë një lojë rolit. Në thënë, edhe zëvëndës ministrat që po përmëndën s'ka në asë një lojë roli, me kodë administrativë kanë dhe një detyrë funksionale. Zëvëndësoj ministrin ose kryeministrin në rastët kura i mungon, ka që në gjithë historie. Profili i ullët i ministrave duket se 7 emërimet e reja janë paka shumë një fotokopje e zëvëndësimit në ministrin e brendshme. Të paktën për zotin Sandër Leshaj nuk është se kemi par akuza politike. Mund të jetë kjo një teknik për t'i evituar ato? Sandër Leshaj ka qenë, unë t'ke shumë akuza dhe unë nuk kam qenë për emërimin e tij a ministër brendshëm për vetë faktin që ishte ushtarak. Kupton, ka një formim ushtaraku dhe nuk bën për atë ministri vetëm për kaqe. Por Sandër Leshaj është një general dhe është me një karrierë solide në shtet. Nuk mund të thuash që Sandër Leshaj është një nga rruga, ndërsa këta të tjerët nuk i njoh fare. Problemi janë pikërisht ata dy që ka zëvendësuar, dy më problematikës që duheshin zëvendësuar, ai i arsimit dhe i jashtëm, që janë çdo dy nga Kosova, janë njerëz që nuk thon asnjë gjë. Thjesht janë rekomandimet të batona gjyut dhe kryeministri si voluntarist që është, që e kujtojmë shtetin Loj Zara, shajde me që më ka thëmë batoni, po i vë këta këtu. Ky djali që është ministër i jashtëm, është një, unë se një farë, po ky është një fyërje për diplomacinë shqiptare, sepse diplomacia shqiptare ka njërës që kanë qenë nga 4 herë ambasadorë dhe nuk mund të vendosësh kalamaj që ti i gjenë lartë, po qoftë edhe nga Kosova, sepse ky si bëm deras Kosovës, sepse në qoftë se do të nderosh Kosovën me Enver Hoxhajnë, që ka qenë ministër i jashtëm i Kosovës, ka qenë është një njeri cili ka mbaruar në Vjenë me një karrierë solide diplomatike dhe të bisedimeve ndërkombëtare që e ka shoqëruar bërjen e Kosovës kjo që është sot. Pra më vendosën Verozhan, po jo më vendos Çilimi që ti rekomandon batona Xhiu ti. Kjo është një fyrje për ministrin e jashtëm dhe për objektivat që kemi, por është njëkohësisht edhe një tregus i mentalitetit të Ramës. Mos është 28 vjeçar ministri i ri. Të paktën kemi parë ministrë nga 28 vjeç, ka qenë Sebastian Kurz në Austri, por ka patur vot besim të gjerë, sot është kancelar. Atëherë, nëse do të njohësh karrierën e Sebastian Kurz, është njëri i cili është projektuar nga elita austriake, qysh se ka qenë në universitet, ka qenë këy bashkë me dy të tjerë. Dhe është një histori komplet tjetër, dhe po flasim për një perandori, nuk po flasim për feudin e Edi Ramës këtu, i cili një ditë buguri mbushet mendja dhe e vendosë këtë ministër të jashtëm, në një kohë që ti ke përballë problematikën që Kosova po rrezikon të gjumtohet territorialisht, ti ke një problematikë të ndenë këtu përsa i përket integrimit të bashkimin e Europian, dhe të bësh këtë është një fyrje që i bëhet, jo vetëm diplomaci shqiptare, po dhe mos përfilje për diplomacinë si profesionë. Kemi për tja dëgjuar shumë shpejt krisë në kësaj.
Gjithashtu, për sa i përket Ministrisë së Arsimit, neve në vend që të vendosim një profesor ose një akademik, të cilët Shqipëria i ka me bollëk, dhe nëse Rama donte të përballej me sfidën, le të vendosë aty artan fugën, nëse nuk donte e të hem rrugën, ose profesor doktor që i kanë tamam titujt profesor doktor, jo që i kanë marrë me gorica pikla. Por kjo nuk ndodhi, vendosi një vajzë që është marrë nga Kosova që unë se di çfarë background i ka dhe arsimi përveç se është një detyrë shumë e nderuar, është një detyrë edhe e cila ka të bëjë me të shkuarën, me llojin e arsimit që neve kemi, me metodologjinë që është përdorur, me sistemin arsimor që është përdorur në Shqipëri dhe që ka një kujtes historike që s'mund ta anashkalosh. Dhe kjo vajza nga Kosova nuk e një. Plus që neve problemin e kemi me arsimin e lartë, ndërsa kjo ka qenë e saktuar për arsimin parashkollor edhe arsimin e mesëm. Nuk e di, do të thënë, nuk është e arsimit universitar, është më duket e arsimit para të mesëm, sa thashë. To dy ministri ngrenë dhe pikpyetje të tjera, duke qenë se si në aspektin diplomatik, ashtu në atë arsimor kemi shumë çështje. Të paktën për atë të arsimit është protesta, largimi i Nikolës, përbën një lajm pozitiv? Jo, nuk përbën lajm. Dhe çfarë impakti mund sjell ndryshimi? Nuk përbën lajm pozitiv, është Nikollën e hoqi, por ka lëm problemin, i cili është ligji për arsimin e lartë. Dhe qasja e papërgjeshme që po i bën rishtas kësaj krize, ka një krizë për ballë, ku ky ligji arsimit dhe gjithë problematika 28 vjeçare e arsimit na ka çuar në derexhen, ku mbas 4 vjetësh do kemi 150.000 të diplomuar, përveç një 300.000 të tjerëve që janë në një treg pune që është vetëm 1 milion, ku 1 milion përfshiqen nga pastruesët dhe deri te mekanikët. Se ku do gjejmë punë këta një perëndi e di. Dhe kjo është një anashkalim i problemit, përpjekje për të lyer fasadën, por kalosira është aty brenda. E qërë, në kaq, në aspektin diplomatik, ajo për cilën po punon dhe më shumëti, zoti Bushati, janë të paktën negociatat me Greqinë. Është larguar Niko Skocia, është largohet dhe Ditmir Bushati. Që farë ndodhe marveshjen? Marveshjes, unë mendoj që edhe për këta dy po të vazhdonin do rëzohi. Sepse marveshja kishte gropat më dha, ishte e njëta marveshje që u hodhë poshtë nga parlamenti shqiptar, e cila bënte një lloj make-up-i, por linda problematikën e madhe që e rrëzoi. Dhe kjo marrëveshje do rrëzoi edhe sikur këta të dy të ishin. Ulen shanset akoma më tepër me ndryshimet? Ulen shanset për të arritur një marrëveshje? Marrëveshja duhet bërë e re, nuk është kjo. Kjo që ka arritur Bushati deri tani nuk vlen. Largohet Damian Gjiknuri në mes një skandali të paktën siç është cilësuar tenderi për UNAZ-ën e madhe. Çfarë pritet ndodh me këtë çështje? A është një ndoshta shmangje nga përgjegjësia? Largimi i një ministri në këtë moment? Po, zoti Rama u kujdes që elogjet më të mbarat ja bënte zoti Gjiknuri. Në fakt, problemi UNAZ-ës së madhe është tashmë një problem i prokurorisë, duhet merret prokuroria, sepse si problem ekonomik ajo ka rënë. Është ka marrë pjesë në të gjitha lotet një firmë e cila ka falsifikuar letra, ka, do të thonë, një firmë fantazm. Nëse do vazhdoi ky projekt, i cili është njëkohësisht edhe një problem politik, gjithsesi, ana ekonomike e tij duhet të ribërë. Ndërsa çështja se si ka arritur deri këtu është një problem i prokuroris, ku nuk mendoj që largimi i Gjiknurit e mbyll këtë çështje. Ky është një gur prove për zonjën Marku. Pastaj Gjiknuri është vetëm pjesë e skakjerës, do është një gur i cili mund thirrët nga prokuroria apo jo. Nga financat largohet edhe Arben Ahmetaj në vend të tij Anila Denaj. Beson se mund të ketë ndryshime në aspektin e paketës fillet, pak të u miratua paketa fiskale, por ndryshime tjera në ekonomi, beson se mund të... Një ministër është e vështirë që të bëjë ndryshime të shinave kryesore të qeverisë, por në ndryshim nga para arsi, sa i mendoj që të pak të në zonja e njëf profesionin e ekonomisi dhe është artikuluar në mënyrë profesionale të pak të në këtë punë. Nuk ngatron që të thotë që paratë e buxhetit nuk janë paratë e popullit. Janë gafa që janë bërë në të shkuarën, të paktën kjo nuk do t'i bëj. Nuk mendoj që ka për të bërë, është kryeministri se si do sillet me financën, ai i përcakton shinat, po të paktën duke qenë profesionist, duke mos i ditur një diçka tjetër, duke qenë se nuk është një njerëz që e njeh publiku,
shpresoj si njëri publik, domethënë, fani, shpresoj që të jetë një çështje profesionale në këtë dikaster. Vitin tjetër kemi zgjedhjet vendore. Me çfarë bilanci shkon Partia Socialiste në këto zgjedhje dhe a është ky një nga momentet më jo komforte për kryeministrin Edi Rama? Kryeministri Edi Rama shkon me bilancin e rilindjes urbane, sa ju ka interesuar qytetarëve do ta vërtetojnë në momentin e hedhjes së votës, kur të shmanget edhe problematika që kemi i hasur e të fortëve dhe e blerjes votës. Zotë Ila, të falenderoj edhe njërë për intervistën. Falenderoj edhe juve.